Qëto bukën për përgatit një, Që qëta e asej. Që është e dashur njerëz mirë. Ku është tu përgatit buka për fëmi. Sa fëmi janë? A sa për shfrytëzani për më pastrua? Po të leo. Po. Të tjera. Që sa vjetë jeni të jetu qështu? Po, mo, o ti sa ka që keni gjej këtë shkallën? Dhe 81 në gjinje kjo. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në fshatin Merovë, komuna e Tetovës. Kemi ardhur me e vizitu një familje 15 anëtarëshe. Besoj jeni ose ju. Kjo është shtëpia mbapa meje, është e banueshme nga gjithë këta familjar. Na po shkojmë, po i pyesim se qysh janë, çka kanë nevojë. Për çka kanë nevojë vetë se po shihet, mirë po të kqyrim se qysh janë të jetu, edhe apo munden, edhe po shpresojmë që e kemi me gëzu. Hajde. Voj, zoti shpis. A je mirë? Me, Qysh je? ju, fenimi, Qa po ban? me, shpja, Qysh po kalon? ti qysh ka përcim. Kena dalë mi Si vizitu pak. qesare. Po, Qysh e ki emnin? Abdul Baki, Abdul Baki. po. Me kanë jeton këtë? Ha? Me kanë jeton? Me gjem këta unë, Djem. po. Sa djem? Po, pes gjem kom, Pes djem. po. Me krejt je qëto, a? Këtë që këta unë, Qëtë shpi? po, që këtë, Pes djemt. po. Ku janë djemt? Po gjem që, njoni këta unë, është një dy a tre. Këtë këta i kom, s'kom. Qysh e ka emnin jashtë. këtë djali që është? Ha? Këtë djali. Jo ma i madhi, Po, a pe thirr? ha? A pe thirr? Hajde, po vjen poshtë. Jo ma i Qysh po madhi. kalon ti? Po, ka përcim ti qysh. I të bësh. Qysh je? A je mirë? Si po kalon? Kush e kush je tani të? Po kejt vllazën, baba jem kejt e në mënyre. A bashkë në një vend? Po bash, Sa vllazini jo? pesin. Pesa, pesë në qëtë shtëpi. Po, këtë qëta. Sa fëmijë janë krejt? Po unë i kom tre, me vëllaj dhe pes. A i ka hiq pa dokumenta, pa kurgjë, unë i këshorë që në në callët. Po. Pa dokumenta që... Dokumenti ka. Pa dokumenta, i ka në shorë që në në callët. Aha. Kjo shtëpia këne e kujt është? Ajo shtëpia Në ne e unë, jo. e kujt? E unë, jo. Kush e tën anej? Po i vëllaj jem ra jetaj. Vllau vet. Po. Ti rrin S'ka këto. ven, po, këta unë raj. Aha. Qysh po jeton? Qysh emrin? Ramadan. Ramadan. Po. Qysh po jetoni këto? E, që si e shenë, vëlla. Na. Katastrofë. Ku janë të naltë, këtë pjesë e nalta? Po. Sa veta rrini ato? Po unë, baba jem vllazit që e sa njoni është që. Na, veç një vlla është anej, a? Sa vaj fenja që. Aha, e sa veta jeni këto krejt? A jeni ma shumë se 10-a? Ma shanë, po. Ma shumë se Ma shanë. Që sa vjet e ke shtëpi prej Kjo, kur u bë ke shtëpi bac? Kjo, Kej se dej, se ki... no, këtë e ka këta unë në shkratmen. Po përpara i kanë marrë, shumë këtë i ka shajtë, të janë trazaune, Mbaru me kjo. i kanë marrë, i kanë gjejë. Po. Kështu shumë një trazaune, ta i kanë marrë pitarët. Kjo E që të jeni të nejta? Po, që qëto. A mundu me këshyrë marrë qysh është? Hajde ka dalë. Sa ju e vogël, ne i ka ka marrë, s'në në gjejë. Hajde poshtë. Okej. S'ka, ole. Ka dalë ven. Që, shka, ole, që shka. Po da jemre, po da jem këta, dhe nuk vazhë që. Që të po jetani, a? Po. Shka, ole, fenja. Marë, qysh jeti? Që shka, da jemi, unë me callë të fenjë. Aha. Qëto baba jem, hez dhe hez. Po. Që? Ta o dhe shpërejti, këto ku bëjmë bukën, ku he. Që të kush rrinë këto? Ta baba jem, këto fenjë natën. Aha. Zoti jeni moftë. Ja, të vllazit që ata kemi në të tjera. Që sa vjet jeni të jetu qështu? Po, mo, o ti sa ka që keni gjej këtë shkallën? Dhe 81 në gjinje kjo. Ja, për të të një Prej të të njëtën se një qëto, a? Po, A, atë shkrau 1962 gjë marau, e. që më mbarau. A keni rrymë këto, a keni Aha, Ka rim që kjo, rrymë? Banjo? ka, ma, Ku e keni banjon? banjo është ti Jo, po, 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 është zdrau, e. Ku është? Ku pastroni? Ta ju qetra shkërë, më. A, ne. Po, Aha. Pa ne dhe me thonë nuk pjën zanë tonëve, a? ja. Luke, qysh je? Që këta është? A je mirë? Po, gjë. Qa ban? Mirë, që që ti? A të... Të ato e keni, a? Që që ajo? A, të këshyrëm? Hajde. Që këta për këto ase? Po unë i bëjmë ka shohu, që A që ta për shfrytëzani për mu pastrua? ku të leo? Po. Zoti ju nimoftë. Qare e pasi dhe zemin, a? Na dhomën anej. E këta që se do në shparejtë, e ku... Qëto... Qëto bukën për përgatit një, a? Që qëta e ase? Qërë e dashur njerëz mirë. Ku është tu përgatit buka për fëmi. Sa fëmi janë? Pesë, po. Tre të mujtë... Se këta burrat s'po din me më kallzu. A? Që edhe këto? Që në ku jemi, ki jo të këshi. Po, po, po. Ai na ku jemi. A, po, e mora vesh. Ai kushina është. Ku po flani ju fëmija? Te loke? Ore këta fëj. E që këta? Qane ja? Po. A ditë. Ale këta fëj, ai madhe. E unë ataj me gjithë callë. Me gjithë callët fëj këta. Aha. Kejt me callë. E në një tjetër ata i fëj, një. Një djali tjetër. Kjo këtë ndrasa është qështo, a? Po, Po këtë grasë. E nuk ka ploq kjo. Aha. Këtë vrasë. Që kene vrazë. Dashur njerëz mirë, jena të po gjendën, qysh janë të jetu ke familje. Bajkën. Po, si i thoni ju. Rreth, shaj, ku beje. Po, po, kur bjen shi rrjet. Po, Aha. bajkën, që, ose jo. Gjendja flet vetë. Ha? E ka për fat, mo. Po. Ju ftoj me i ndihmu. Janë në fshatin, qysh ka emri fshatit? Mero. Fshati Meru, komunë e Tetovës. Janë në gjendje shumë të rëndë. Ftoj dikan me dalë edhe me i ndihmu. Po, një njerë se e kom pa letra. I kallzau. Ai Kallzau. Aha. S'ka e dokumente. S'ka S'ka dokumente. S'ka, as A ka janë të regjistruar në qa? Na, na, Si veç, jo, a? votës ku ma ka, po, so po, me, E komuna e Nikola, keni lyp ndihmë komunë. e ku më tha, e pa e këta, na, nuk mundet se në gjonë, në këtë punë. Nuk mundet i... S'ka, e dokumenta, s'ka. I thallë dhe me qëmë kishte e shkollë, kemi pak, Zoti ju ndihmoftë. A mund që ta më na çel bac? Çelja. Çele, çele. Çelje, oba, çelje, çelje. Këto janë 400 euro, janë prej gurbetit i kanë qua ata. Po, a mota. A, se s'ka lidhje, ja. Po, ne s'kemi ne ma, me një ses ma. Po ne buk nuk ka, jo. Dhe më thonë qatë shpinë që ne e keni krejt. Ati, ati është një djalë tjetër, apo? Po, ai Atë raj. na kanë bërë natë, na kanë bërë se në baraba. Natë ne kanë bërë shoqata. Cila shoqata? Shoqata, Koha. koha, po. Televizia koha. Që sa vjetë? Po ka një 5-6 vjeç. Po, e natë na kanë Nuk ka ma shumë, jo, qata jo. na, na kanë dimau. Njerëz mirë, ju ftoj mu lamru dikush me e bo një shtëpi për këtë familje. Janë në gjendje të tmerrshme që po shihet. Ju ftoj mos mi harru se e kena për detyrim me e ndihmu njëri tjetrin. Inshallah s'kena m'ju harru. A keni një numër telefonit t'ja japëm njerëzve? Po, 07 072 Të temin japëm. Na ve qape ruma vjetë. Nuk e di, unë është e Roma, u vëni. Ore në ramba. 072 574 273. Ok, rregull, se e k- unë i mikrofon. Inshallah s'kena m'ju harru. E kena m'ju ndalë ndihmë sa ma shpejt me emër të Zotit. Që? Asha shkova të kush. Nuk më braj, më bëjnë më braj. A unë e kom kërë smandë, e kom bo kom në operacion. Nuk isha më pare. Sa me s'kej me kom. Kallzo në kurrën. Kallzo në ku e bën. Ku dha, jona, ku fenjë, kallzo. Kallzo ku flan. Që këta fenjë? Rasa. Ta fenjë, Husejnë, a pastrova. Ja ta unë në ta fenjë ato qirë. Jem qirë fenjë. Jo, më gjithë callë. Njerëz mirë, ju ftoj me e ndihmu këtë familje për shkak që e po më gjendjen në cilën jetojnë. Këtu është një kallabllak që e bojnë gjumin këtë shtëpi. Kjo është një shtëpi tjetër e njonit prej 5 vllaznive, mirë po prej pamundësisë me qëndru gjithë këtu. Pjesa tjetër rrinë te kjo shtëpia këtu mbrapa. Ju ftoj me u lajmëru dikush edhe me e nis një shtëpi për ta. E unë si gjithmonë ju falënderoj që vazhdoni me gëzu këta njerëz. I pam që janë pamjet e randa ku jetojnë një shtëpi shumë shumë e vjetër, e gjitha e ndërtuar prej lloqit e me drasa. Na veç se i pam duke përgatit buken, e inshallah s'kena me harru, as na si kush e qatë, e as jo si njerëz mirë. Le të lajmërohet dikush e na shumë shpejt inshallah i bojmë me shtëpi të re e juve, Zoti ju gëzoft e Zoti ju nderoft që po vazhdoni me gëzu këta njerëz.